Pas tre muajsh bllokim, transporti urban pritet të rinis këto ditë qershori në masa të forta për perandalimin e përhapjes së virusit. Ministrja Belinda Balluku në një intervist për emisionin EcoZone ka dhënë detaje se si do të mbështetit ky sektor. Kur do të nisë transporti publik në qytet? E para duhet të diskutojmë apo merret vendimi për të hapur transporti. Nga ana tjetër, transporti ajror vijon të mbetet i pasigurt edhe këtë muaj qershori, sidomos me Italinë. Normaliteti fatkeqësisht nuk do të rinisë për më shumë se 10 muaj. Kush janë projektet strategjike që pritet të marrin jetë gjatë këtij viti? Ne do të jemi gati sërish brenda muajit qershor. Do të thonë qershori që ka muaj ankanti. Po, është muaj sulmi. Muaj sulmi. Kur do të rinisë gara për aeroportin e Vlorës? Si do të financohet Skavica? Përgjigjet e këtyre pyetjeve mund t'i ndiqni sot në mbrëmje në orën 19:35 në emisionin EcoZone, në një intervistë që ministra Belinda Balluku ka dhënë për gazetaren Raimonda Lajthia.